Inevitabli u thon në Shqip e pashmangshme, është ekspozita artistit multidisciplinor Robert Alia në mjediset e kod në Kryeministri. Artisti qëndron përballë një muri ideologjik, si kontekst i një dialogu të munguar, apo në përballje për transformim, si një penges, si një antikomunikim. Ekspozita do të kurohet nga Claude Dedia, i cili u shpreh se kjo shfaqje ngjalli interes tek ai që në momentin e parë, duke u nisur dhe nga natyra rebele dhe eksperimentale e Dragotit. Robert erdhi në Shqipëri dhe më tha Claude, dua që ti jesh kurator im dhe dua që kjo të bëhet në kod me ftesën e zonës Eridana, të cilën falenderoj për një bashkëpunim magjik e quaj unë, dhe për guximin për të futur pikërisht brenda një institucioni që ka dhe një titull special, Center for Openness and Dialogue. Artisti foli për performancën tejet konceptuale që do të realizohet. Dhe e bëhemi viktima të çdo lloj situate politike, shoqërore ose thjesht familjare, bëhemi jemi domosdoshmë të gatshëm të dështojmë dhe një herë tjetër përballë kur përballemi si që janë detë gjerë. Ekspozita trajton ngjarje tronditëse sociale gjatë viteve të tranzicionit politik. Syja sepse erdhëm në këtë konkluzion këtu me murin edhe me një instalim skulpture që ndoshta ajo do të mbetet surprizë besoj. Para murit është do zgjedhje sepse unë gjithmonë kam besuar edhe gjithmonë kam parë eksperiencën time personale si një individ që është përplas me muret përjetësisht. Kjo ekspozitë do të jetë e hapur për publikun nga data 5 deri në 19 qershor.